çashmëm zërën varur, jalava me lon. Kure për zola ylberin të vahyra jon. Kurja çashmëm zërën varur, jalava me lon. Mose lajme Snalan ale, snalan derde, me jetu e bash. Shkuan muaj, shkuan vite, zemra mu do zhla. Snalan ale, snalan derde, me jetu e bash. Faleminderit orkestra, faleminderit Enilda. Po ata knacin që e nisa sot pak më herët. Është gjithmonë knaci ta nisi me Diela Vlen, me orkestrën ATV-s edhe me Enildën. Atmosfera dhe tema interesante do të kemi gjatë gjithë emisionit, po ashtu edhe receta gatimi që na sjell Cufa, por do të kemi edhe mysafir të shumtë sot. Do të flasim pra për një temë të e të rëndësishme për edukimin financiar, në fakt gjithsesisht për kursimet në përgjithësi. Sa kursimtar jemi ne? Sa duhet të menaxhojmë paran edhe sa mbesim pa para në fund të muajit? Cufa, spjashon e ty. Folim tani. Okej, Cufa, çta zhvitet edhe pak? Pret. Okay. Po kur bëhet fjalë te kursimet, Cufa më një herë bën fytyrën kështu. Nuk e di sa prej popullsisë Kosovës e bën fytyrën kështu. Por ka edhe menaxhues të mirë të parave, nuk i diet. Pastaj në pjesën tjetër sigurisht shikues të dashur do të flasim për kafshët, me gazetarët do të diskutojmë pra për kafshët, ku të ftuar do të kemi edhe një vajzë e cila do të na tregoj për dashurinë edhe kujdesin që ka ndaj kafshëve. E kur e përmend në punën e kursimeve, çekun ki vlera. Sa je kursimtar ti? Kogja. Kogja. Unë menova që s'është, unë menova që s'je, përshëndetje tu. Përshëndetje. Mirë se gjeta. Po nime je kursimtara. Valla kogja. Hec mua më ush synin që je kursimtara. Zdogna, po kogja, ndoshta kursimtari ma i mamë familje. Për një me jo, familja, unë e kishe po thunë kejtë Kosovë, jo, edhe në shëshni, edhe në shëshni, po gjithmonë logarjes që... E qysh kursen? A mu i me ditë? Po kursej mjetët që vitojnë nga puna. Jo, jo, me di që ato mjetët që vitojnë të holla, që përdo me thonë. Po qysh është metoda e kursimit, qka i kufizon vetës? Jo, në fakt, vetës nuk i kufizoj kur gjo, po mundona... Jo, ta shqere, për diri sa kursen, e kufizojmë vetën prej disa gjanave.
Po, a kur del me pi kafe, s'pagun kafe. Asta e pi kafe. Jo, mor, dikush më pagun, dikush na i paguin herë, po munduna spaku, spaku një tërë. Astritin regji po thot, e ka ma let se gatun vet. Fix. Do më thonë, nëse shkojmë piknik... Edhe rimoj, kështu mirë, e ka ma let se gatun vet. Nëse shkojmë piknik, do më thonë vet gatuj edhe kuptohet që e kam një kostomat vogël. Do me thonë ti me vete atë lunchboxin, atë drekën, yes. Boxin e drekës. E kuzhinës, në vete e kam gjithë ma. Po. Që i pjanë që si kur, so argën ditë ti për shambull? 2 euro? Ndështë ta 3, ndështë ta 5, po që një 4 ditë, është jem të argju heqë, për ashtu e që jem të e bo një detox water fast, është për trup. Pas do me thonë detoxi që zbën argju. Jo, tash pelidhe, jo, pelidhe. Hej, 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 adi qam rolmen, ngëm, adi qam rolmen. A s'ki femën t'ja? Jo. Se do me thonë që aty i ki kursime t'i djemë. Më zbën i femëna, kur të një sot do një. Sa më shumë. Jo, më vorët edhe femëna që forët që dënë, aje që dënë, më nuhë të dajë me kursi pak. Aje që dënë me t'afi qofën. Jo, ko edhe asi që dënë me t'afi qofën, alloj, s'kursi janë heqë. Më faqë që për jëtë pëmë. O cu, nuk do me thonë që ashtu shumë keqë, mashkujt i keqë kuptojnë që cënë, tash për treguna feministe. Hajde, okej. Femnat nuk i hargjojnë mashkujt. Femnat kanë qefë mi bo të lumë tëra. Mashkujt kanë qefë mi pa të lumë tëra femnat. Po, okej, po edhe unë e spajtona për faktin që gjithë mund dhëtë mashkulli me pagu, ose mashkulli me qenaj që dhëtë me dhëmë pare. Po më ne, jo ne, sepse nëse jemi dë, jena një. Pajtohëm, po normal që prapë buri e kohat primatin. Qa pëdhët, Bresokoll, qa pëdhët? A pagun t'i agruja? Dët, që, e, po, qëre, gjithmon është një hap para buri në këtë aspekt, nëse ka të ardhëna, po nëse jena një qift, edhe kemi dy të ardhëna, është qef edhe lezet, ka njerë me tonë femna, hajde ta qes një drejkë. Jo, femna ta gatu në drejkën. Ose ta gatu i drejkën, ose ta qes. Femna kursen, po flasë për gratë, për nonat, një nonin, një kursen, sigurisht, duke e bo drejkën në shtëpi, duke shi vetë shpinë jo me pastruse, po flasë për këtë, do me thonë, qytetarët e shtresës së mesme. Se, nuk përkura, krasoj tash ata që kanë në shumë ose më pak. E tash skomqore pa ta përmeni rast. Po, është bu nevoje dhe shtresa e mesme, femnat sigurisht përën shumë të lodhuna, prej punës, kthehen, jënë të ngarkume, edhe qatë rogë që e kanë duhet me akushtu mirë mbajtjes shtëpis që kujtjes në dikush për ta. Me gjithë respektin për... Unë që aty përja arsuetoj pak. Plëtsesht, me gjithë respektin për gjinin femnore, po ka dhe rase të tila ku për shambull, një shambull nëse mëjë me përmen, një shoku që e ka ndodhë, e ka lonë takimin me një vojzë dhe ja ka bo, e ka lonë, si me thonë, mu taku në orën 8, edhe e ka thonë, okej, që ma një foto, ja ka që një fotografi, me qka je e ka vetë, e ja ka bo me Golf 4. Edhe ajo, dyqysh, me njerë i ka ro, ajo, o, ku me di që ka prit, në jaudia në isen, edhe i ka thonë, një mërë të bo, bi, jo me, e, të e fullirot, e nuk i dojtë. Edhe mas 10 minuta, e ja ka që një fotografi të audis, 2022, e ja ka bo, jo, për që mërë të bo, bi, hajtë për shije me sene, ja ka bo, hajtë më retëng. Që që ka dhe materialiste, edhe nuk pajtona për faktin, unë e gjithë mund kom qef dëtë. Do më bërë një lidi hetë Kush ju ka faj që po bërë një budal? Ja, po njera ta që po bërë një budal. Më s'kesh, së gojtë se shumë mirë, pithom, kush ju ka faj, o vlo? Kurseni? Kurseni për një jetë më të lumë, të stop me kurzime, se këra me fursën, po. Po gjuhëm të ashtë të drejka. Ta është kjo është teme nëzit, a? Kjo është teme nëzit. U dhe jeza. Qa keme bërë sënë? U je veç nga ka vlu, vler. Po? Sëtë këme që ka përbërës edhe orizi, kratë e pulës edhe kofshat e pulës, po është diqka pak ma ndryshe, sepse kofshat edhe kratë e pulës, piqesin po më nështi me marë sujën sës. Jo, se jam vesh bardë sot. Okej, atëhere është një zirje pak ma ndryshe, sepse kena me qitë edhe sujën sës në ujë të vluar. Po, në ujë, do me thonë, kur të vlonë ujë e këtë. Po, do me thonë, këto kanë me uzi në ujë të vluar. Në ujë me soja sës. Shkjo përdo këtë interesant, cu. Tova është pak ma ndryshe se e zakonshme. Do më tonë, kina me bua një orist, tovë me kofsha dhe shpotu. Oriz nga perfeta, gjithmonë është gjedhja më perfekte që mundeni me pas. Aroma për jene mirë. Pastaj kemi edhe ajkën perfeta, mujnë me shoqru me një sup të pulës perfeta. Që qëfar supe e mirë, tamam, përdo këtë. Sikur që e që e qitete. Pëbojnë anë i supë. Pëbojnë edhe një supë, se kena qef me pistofi krejt bashkë. Pa tjetër.
Gjithashtu, për një mëngjes të shpejt, mundeni me përdor pashtetën perfeta që është shumë me një shije pikante, shumë të mirë. Edhe ujë rrugova e kemi këtu. Kjo unë e kom qelë vishë ma herët. Zote. Po jo, që po të ndërlidhe me ujën ma herët që për mena, jëmë të e përdor... Atë kursen ujë, a nuk të kursen? Po nëse pen ujë, një ujë, pen dit ose dy ujë edhe përfëndën me qaqë. Po jëmë të e bua një detox water fast që është 30 derin 50, përdorët veç ujë, dhe më thonë asë buk asë kërgjo. E jëmë të e përdor që një... 50, është e treta ditë që e përdore, derin 50. E sot ditë 50, 50 pa hongër kurgjo. Pa hongër kurgjo. Është detoksi trupit, po është që e stabilizën edhe sheqerin e gjakut, yndyrat e kejtë. është që e pojnë sportisat kërësisht në përbut. është sfiduse, po është e mirë për shëndetin, shumë është e mirë për shëndetin. E kur je unë të pinë ujë? Veç ujë, do më thonë veç ujë, asë kafe, asë kurgjë, veç ujë, kurgjë tjetër. Apo më nëshme qëndru, a je mirë? Po. A je mirë? Pak, po. Që? Pepi do ujë, kështë qëmë. Okej. Mire. E tani cuf, se të gjithë, na gjithë e lojnë a mua betin, ku kjanë. Do me thonë, tavën, masi që t'i zimë ato, kena me kavërdis kepën, do me thonë përbërës njëre pi ceki, qka është 500 gram krapulle, 500 gram kofshat të pulles, 2 qep të kuqe, 1 qep e bardhë, mozzarella, 3 thelpin hudër, mozzarella është me që që shdel ka njëre pimenës, me gjethën e gjellë bërt me kukë. Bazilika? Me bazilika, se ka njëre zbjen hismenë. Ani, s'ka njëre. Se e por që e këshyre e kështu që është t'i ofër. Unë e këshyre në detaje, se qërë e thashtë që o ka ndodhë, mërë me që t'ja që apra e kamera? Po, e vërtet është që. Ama që n'ka me bazilika? A ka ma që rila me bazilika? Po, është me shije të bazilikës. Po, dhe thot, është magdanozi, edhe karotën, këta këna me përdor edhe orizin për tavë. Ndërsa këna me bua dhe një salat, ku përbërës është një gjysëm lakne, avokado, portokal, limon edhe një kip. Po besoj që ndërko edhe vjen... E lakna ku? Laknën e shëqerojmë, orizin e shëqerojmë me një salat me lakën, ku jëmë përbërst avokado, portokalli, limoni edhe qepa e kuqe. Po, qka e bënd të veçant tavën, është kur është në përfundim tava, na kina mi aqit gjdo kofshës ose krat të pulles nga një copë mozzarella, e shtime dhe për 10 minuta më shkri edhe tani pëdën të mja ngërgisha të thënë. Mi bja si mu lavdu. Jo, s'ki qka, kur se lavdojnë vetëm, kush ka me na lavdu? Kush ka me na lavdu? Kush? Kush që po besoj, në fund ka me na dojnë qaj recet që pëdojnë ana. Okej, cuf edhe një pytje tjetër e kam për ty. A je dasha mirës i kapshëve? Shumë. Muj me t'kaldzu edhe një ras që kom pas me një kafë që kom rrit, edhe s'jarëj emrin kur, është Lucky, e ka pas emrin, ka qenë Bull Mastiff, e kom marë jashtë Kosovës, vetë jën shku e kom marë. Do më thonë, unë e më banesje të edhe ke pa mundër me majtë një qenë sa i rritët begjesi i madhë. E ko majtë në atë boksin, kom flejtë me të për 3 mujë, po kur erët puna për me eksës, do më thonë, u bëjke kare shpia me një fjallë. E largova edhe u mërzita shumë, do më thonë që u mësova me të. Po që është e veçanta e këti rasti është që pas një vjetë kër shkova anë rastisht në liqenin Batlavës, e shë identik qenin si temin. Edhe ka pas një bengë, do në thonë, për funi qafës, që nuk e ka haroj atë pjesë. Sigurisht, na kemi me pol tash për pak me gazetarët, e kemi temën për... Oke, perfekt, atër e pelu këtë veçan për kafshët me folë. Nëse dorë me na u bashkanëgjit në bisedi, mirë se ordon. Ja, me knatësin matë madhe. Edhe tuf, unë e jom dasha mirë se kafshëve, më pëlqenjë shumë të gjitha kafshët, por që... Po, unë e du ma shumë t'i gjarëmin, njerës që ditëm, po një pi kashë ose zvaranikve që e adhërej, është mbetët gjarëmin, po për disa risi tjera, hi në emisjenë dhe ju informoj, se që më ka ndodhë dhe sena. Okej. Po, besoj. Gjarëmin, ma prishit disponimin. U shokova. Okej, shkojmë me një pytje tjetër, ku... Një pytje tjetër. Një pytje për qytetarët, është sa i dojnë ata kafshët edhe sa mbajnë në shtëpi, sa jo, sa kanë frikë ose diqka të tilë. E ndjekim bashkë këto përgjigje të qytetarëve dhe këthemi me gazetarët e Djela Vlen dhe tëftuarën për sot, ku do të na vi me një qenush. Thank you.
ka njerëz që kafshët i konsiderojnë mikun më të mirë të jetës atyre, e ka disa prej tyre që nuk i preferojnë edhe atë shumë, e ta shojmë se çfarë mendimi kanë qytetarët për kafshët shtëpiake. Kafshët shtëpiake nuk i preferojnë edhe atë shumë, i du qëtë, por mos me qenë në shtëpi, po jashtë. A keni më mbajt në ajhenë do një kafshë? Momentalisht e kemi një breshkë. Cilën kafshë e kishe majtë ma me qefë në shpe? Në shtëpi s'kisha mbajtë. Cilën kafshë e kishe majtë? As? Në shpe? Po, zakonisht ne e mojmë ljotë, të mëndë edhe qeli, preferoj ma. Ma kafshët shtëpjohë, si që janë... Cilën e keni e kishe majtë ma për qefë? Mrena, e kishe shtina e kafshë? Jo, ja, ja. S'kem nga kulturë, për me shti mrena ato. A me ndoni që mund i mu lidhë shumë e kafshë? Nëse i mbani. Po ku me di që ata s'komendu, ndo është ta dhe isha lidhë nëse kisha fillu që ashtu. A kini mbajt në ajhenë do një kohë? Kur kom qenë e vogu një matë se këna pas. Cëllën kofshë e kështë mojt ma për qepë? Një që si qani shumë të mirë. E nëjmë kofshë jetër? Motë. Qan, s'po di tjetër në shpes kësha mojt. Si preferoj. Pse? Nuk, qashtës. Nëj kopë që e kësha mojt ma për qef? Asë një heq, asë një. Asë jashtë në bërë? Jo. Pse? Nuk i kemi qef. A kini nëj kopë që e mbonë? Po. Par kopë që? Qan. Nëj kopë që tjetër a mbonë? A kështë preferu me mbonë? Jo. Përve qanin ta kështë mbonë nëj kopë që tjetër? Jo, zbesaj. Pse? Se... Për mi majt edhe e kafsha ly pak për kushtim. Edhe po mendoj që qeni ma mirë. Shumë i du. Përbet qenit, a pojnë e kafshin? Jo, balës që kjo. Cëllën kafsh tjetër e kështë majt për në qafë? Matën. Po pëse matën me qeni bërë? Nuk i dënë maca që ata edhe nuk ja kumë preferu mi përzi, se nëse nuk ish pas në i farë problemi tjetër... Që sa kumë bani? Që 3 vjetë. A jeni të letë shumë? Po, shumë. E kom si shosit ngushtë. Bile ka një artëm të kishë folë, më kishë knaqë edhe ma shumë. Që si preferani? Se kopë shtëpijake, unës jam ishë në shpejë, unë jam të tajmë banesë. Sa herëve, blejmë, do mishë dhe sen ishin që për qëtë që njështë përdorimit, vetëm i shqyë dhe sa qenë që vinë nda cakat janë shatë për eta. E kështu ju, a mbani a ju? Janë, ja, kur këmë jetu këtu, unë këmë bajtë e ka pas shtëpizën e vetë, që thëmë në kolibën e vetë, a në shpija. Po në i kafsh tjetër për veçanit? Ja, edhe nuk i preferoj në shpija. A më bani ndo një kopë? Po. Par kopëshën? Qan. Përve qani ta këshën bani ndo një kopë shtjetë? Po, më borë. Po qëtë ma shumë ma jam arak. A është një mrena? Ja, ja. A shë e ka në vend posaqëm. Këllive. Në e kopë shtjetër, se këshët një? Po, për moment të qani më përqenë, po me përqyju në e kopë shtjetër e kësha mojë që s'kish pas problemës. Nuk i preferuj. Se në e kopë shtë e këshën bani në mrena? Jo. Se? Me mbaj fëmin. Një mi rrinë i lindu në fshatë, ko majtë kafë pa fundë, edhe nuk kam në një bezdi për t'y në. Parë kështu bashkë që ku e zdashur edhe përgjigjit e qytetarve se sa janë dashamirës të kafshëve. Ndërsa këtu e kemi Elenën, Elena Syla, e cila është me një qenushe, me sa po e shohone. Qenushe. Qenushe. Përshëndetje mirë se erë dhe Elena. Përshëndetje, faleminderit që më keni firë. Të përgëzoj për këtë qenushe, ka që të bukur, ka që si kaltroshe. Ka ko që në kompanje një qenushe ka që të bukur. Faleminderit shumë. Apenin. Hej! Që ka emnin? Kjo është Noa. Noa. Është pitbull, do me thonë, stafford amerikan për ndryshe. Se dalojnë të njën e to në ngrupet e tyne, po që është halo bebë.
Ashtë bebë, sa mu i ka? I ka 4 muaj. 4 muaj, hej! Që shumë këqyrë? Po përcjellë edhe vetën, ku po mënët me po. Elena, që sa ko a mban këtë qenusha? Si familje jemi dashamirë të kafshë prej mate, do me thonë prej që maj mënë vetën, a kena pas bilet një lojt kafshëve në shpe, a ka qenë zojgjë, a qenë a maca, mi kret të mundshme, do me thonë. A jënë hamsterat, atë mirë të pavesht. Hamsterat e bardha, po? Po. Edhe në karo, do me thonë me maj të lifar kafshëve, kafshë, vajlë. Edhe... Ma ndje kemi fillu adin krejt fmit që a kemi qenë në familje e me bo dashamirësht kafshë, kështu që nuk me caktu një kohë që sa, ama për që mirë na me qenë ma intenziv i ka diko një 2 vjetë. Po do në më zmena najtur t'pi vjenë mare, po mdo këtë edhe, apo ndjetë ciklete, Lina? Kisha dhe qenë të më ropa. Po të vëjshë. Se me nënë që mënë të me lujt ka pak me ta. Ama kështu jënë shumë doshtën për zitësi, ja vlenë me mojtë. Ose, adin që a ka, në ashtë anitën menore nuk për një. S'po më në t'mi dalu, për do të në t'yës. S'u t'kenekt, po, së është që i du shumë, mëse tut në ka pak. Ashtë të këmi pa prej largut po, a më më ofru, u ma shumë jo. Po, në kina gjithë kësi raste që Nora... E, qësh është e mundën, për shambull, Nita edhe Nora janë binjake dhe kanë të shira preferencat të ndryshme. Krej ndryshme. Po, se unë e Nora zë zakonisht i thëma, abdi pëse po tutësh është ti për largë një qenë edhe kjo, a ti mbëjnë a i gjësë, i thëma, adi ka dalë se nuk është të të bu kur gjo. Në për terenës, adi në bjanë, me pas kafshë, se na i sanë macat, unë maca nuk i duheq. Qire, kur peshe vetë në televizion, në kamerë, po i pëlqen vetja, ti pike femën. Që aty vrejtë, a se la zdrajka. Më herë të në pëtën, tha, po vrejtë, adim duket si moshkull, normalirë, se kejtë e marrin, adim pitë bull është moshkull, kjo kur të shenë personalitet vrejtë, se lunë për vëmendje, ko qef me po vetën, mund drejtë, mund loje, kretë, adim e vrejtë që është femën. Po, Elena, sa je lidhën te? Qështë e shajë jetën pa ta? Shumë si që kësha dosht me qenë. Në atë aspektin që kafshë nuk jetojnë sa jetë njeri, ajo ka qenë e kuptu me prej fillimit, po që lidhja që na e bojmë në përgjithësi njerës me kafshë, është qa që furtë sa që këta shpeshare krasujnë edhe me antarët familjes. Shtu që është një lidhje shumë e modhe, po të garantoj që ma shumë koj për këto se për najsan tjetër. Cili ka qenë që një parë, ndo shto se kofshaj parë që e kini mbajtë? Au... Noa, Noa diska. Noa diska, nuk po qaf me ecë. Ani, lëshoj e lirësht, nëse ndihet... A tutne? Jo, lëshoj e lirësht, mëste kufizoj, ma gjo, sa i bukur, o sa e bukur. Hej, hej! Ta shkoj qaf edhe me full mirë kjo. Kukurose, hajtë më rëtëjone pak? Kofshaj parë, ku mojtë te kuzhina, po do të me shku, qëre mëre? Më faqë bëndë të presë, qëre po do me shku në kuzhin? Kur pa të më shku, do me dhënë ka qenë kompromisi i vetëm që këna mujtë më bu me nojnën, shko këtë që qenë nuk ka ndoshë, se nojnë ka posë fobi prej qenëve. Edhe pa të më lunë, do me thonë, kompromis ka qenë me marë mi, edhe pi marim dy hamstera. Ata vinë me një farë, si ka fazë, mi thonë, po është krejti gjamit. Edhe pusht u vrejke, do me thonë, adhe në kujon të ece, krejta dhe dikur... Dikur, kër u qumë në mëngjes, i po amë do beba ishën bua dhe u shumë unë te për shpejt. Tani u doftë, o, Noa. Tani u doftë me i hitë. Ani dhe qa ka lidhje? Qa ka lidhje? Ndodhe dhe këtë ndodhen. A, bre, Noa. Ani, vesh më zë gjironi. Për që është tje privatsie, në orë më s'na gjironi. Në orë, s'tash edhe i vjen marrë. E kemi marrë mësysh. E tani, kafshën e parë ta mënë që ta ka një apose e nge pasë. A, u ku një qenë, i rocës Samujed. Samujed e t'in si haskevi që në bërdë. Vetë fjalla Samujed, du më thunë, në gjuhën prej kakaardhë, i bjen smile. Busqishë, shkaku që kontrastin e kimës të bërdë me bus të zeza, duke që t'u kesh gjithë. Tani ajo u kënë, do me thonë, prej fëmis, edhe jo më ngullin ta. Elena, e dhe që mami ka pas pak frikë, se të njëtën gjaj ka me dhone, ka njëherë ka më frikë, po të njëtën ku edhe i du shumë kosht. Po. E qysh mundet me o eliminu kjo frikë aprikë? Frikë kam përzitësit, është me këqyrë ka ona psikologjike, të thonë gjithë du të mi dojlë për para, po kur është që si loj fobia është pak probleme e kun me një qenë që rritët me njëherë. Do me thonë përshamu rrëtësën e nësë nuk e kisha propozu për dikën që nuk kam bëjt qenë ma herët, ose që ka fobi për e tyne, përshkak që jënë rrëtë që rritën shumë shpejt.
ta raca e nuës, për shumë nuaj ka veç 4 muaj, me tregu që para 2 jave, kur ma e vogël nuk e mbesën. Ka qenë shumë ba e ima. Shumë ka qenë ima, për rritën me njëherë, zhvilluan shumë shpejt. Nuanës, personalisht e di që ja kena hek tutën, ka qenë prej klysh kur e kemi marrë ne, ka qenë i qenë i raca zbishën. Ata jën nuk rritën shumë, do me thonë, jën adin qenë i vogël i bardë me lesh, se thonë, a keqë qiptarët me marrë. Edhe fillën me të më mësu prej mahirët, tani tu rritë mësohet me të më përgjithësi. Do me thonë, e vetë mja mënyrë që mund është me frikën është me marrë një kafsh prej të vogë. Për që ambull e linë, e më interesant. Kër të rritë vetë mësohet me të tani prej zore, tu e qitë me shretit me qanë tjera, adin fillën edhe të hekët tuta edhe vetë. E linë, për që ambull, që qënë procedurat për me mësu një kafsh që bebe për me urinu ose me kry nevojat që i kanë? Normalisht nuk është shumë shtirë, po trajnimi është i pashmangshëm, qëfar do loj kafshve që e merë, përveç kafshve që për një menë është pak problem i trajnu si zojste këto tjerat. Normal. Amë qenë normalisht preferohet 2 javë të para minimume, kur i merë mbanese, se kemi mbajt mrena, preferohet që masi të shqehen, diku një 10 minuta ma vonë me uqit jashtë. Kur të shëtitët edhe do me thonë e mëson barin, e mëson që që aty kryo nevojat. Shumë pi pëlqenë atmosfera, këma pe brendë. Ishe dritat edhe vrapën tash. Mësoj do me thonë me e kryo nevojat njashtë. Po ka shpesher në përpet stora, ka që i apin është si loj pampirësi, ku qitën do pika edhe e mëson që aty i rëm për me i kryo. Po i rëm për me shku. Po që ma e besushme është kjo metoda për me qitë me njëherë, po që normal vjen ko. E sa lypin për kujdes, sa lypin vëmendje ose dashuri prej njerëzve? Ta është për... Jo, veqim të e për sjellë që është të bu. Kur janë, ta është përshamë për fëmi që janë të kësirë, kom qafë me thonë që është shumë letë mi muaj që mi aullonë prend me ble, ama donë për kujdes shumë. Êshtë sanë që kur janë të vogël, sidomos e kanë atë nevojën mas shumë të minajt mi kry, se e dojnë vëmendjen, e dojnë trajnimin, mësohen me familjarë, se ta është përsham dhe raca e kësojnë pak ma tegër, me thonë, jënë ma të fuqishëm, e duhet mjë nëjë gati shumë, kështu që për kujdesi është gjithmonë i pari sanë që duhet me këqyrë, kur do në qëfar do loj kafshë me marë. E kur t'lidhë shumë me një kafshë, a është përsham ola jo që nështëta nuk dënë edhe ma me bo fmi e konsiderën si fmi tonin kafshën? Me të regu drejten, ta është qënë të famna, kur janë e kanë edhe ciklin e tyne, ciklin menstrual, që ju vjen njëherë në 6 mujt, do me dhënë nuk e kanë si na famna dhe kanë pak ma letë, po normalisht në konë prënër, duhet e kanë një pamper si avënën si i fmive, vë që ka një birë të kjo farbishte që ju delë pisoj. Edhe kur në arroj, do me dhënë që janë në parë famën me majtë, cikli nuk e kësha ditas që e kanë qënë, të dy në është duhet që më ka ikë primendjes. Edhe më vykëm ja ndru pamperë, sa shpeshë dhe i këmë thonë, mami, të në fmi nuk bëjë mua, sa edhe në këmë kryme, që ka ishë mua fmi, s'kom në mojë. Se e do është me najtë shumë gati. Jo, veç edhe në është të gërdit para kohë. Se besoj, veç se për shambull ata dashamirë se qenëve ose matëve ose kofshën përgjithsi, i dojnë edhe fmit edhe kanë qef me i familiarizu me fmit e tyne edhe me urisë në atë ambjen. Për shembull të rrezik shumë për fmi ose sa mujnë me nejtë me një ambjen me fmi? Varet edhe prej racës qenit, po normalisht e vrejt që nuk janë shumë të rrezik shumë nësi janë rritë në ambjentin e duhen. Nësi janë socializu mirë prej fillimit, për shembull noa vetë i dojnë edhe qenit edhe fmit edhe krejt, apo edhe në ka vëmendjen për krejtve. Po racat e mdoja, për shumë si racat e nuës, ka nevoj për mi mësu kujdesin, shka ku se jenë qenë të fuqishëm që përmena dhe maheret, edhe nuk e din sa jenë të lëndu në atë aspektin kër jenë të lujt. Për shumë dhe me qenë ma të vogën mundër mi shkel pa hirja, për dinë se këta lojen kër e kanë me tjere, kanë ma agresive. Me qenë me një fmi, për shumë dhe din mundet me evra, po është vetë sanë që duhet me ambjetu për maherë, do me thonë shkën të anaj për kujdeset. Po sa është e fështirë me i bo më na u bindë neve këta? Kur je marakli e mëson shumë letë. E mëson letë, aty veç apo të pëlqenë. Feks. Edhe sa janë të shëqnu shumë këta qenë, kylloj, me qenë të tjirë? Qenë përzithësi, që shë thash, është këtë punë që shë mësën, se jënë si fletë e bardhë, që ti mësoj, shte që ashtu ka me reagu. Këta normalisht jënë edhe pasqyre personalitetit të në të aspektin që nëse ti tutë është këtë ka me një atutën e vetë, edhe ka një të mbëron, edhe ndelme një herë në të aspektin që me ndonë që du të me të mbërojt prej diqka.
Pra, noa ty po të përfaqësoj ka denjësisht. Është të qyshi e hapun edhe është shoqnushme. Jo, që është prej gjithë të përshme, po. Jo, gjithë se si, po duket shumë e shoqnushme. Noa, është shumë e shoqnushme. Veç është edhe kuriozis, ta shumë sa ambient i ri. Ta është këshirë që gjenë. A ke mbajt në i kafsh tjetër a veçan? A, këtë lujet, që ako, për pos gjorbë, në duke t'a lomë ka ropa mojë. E, gjorbë në kena këtu, një duke që do në gjorbë në shumë. A po, që ko bërë në shirë. Qire Cufa ku është atje? Cufa, po atë me nga tregu ti t'i qka, jo? Po, me një herë. Që? Se u ledhë, që ashtë u ledhë. Jo, këmë mojë, du më tojnë me mi, me zonë. Artë si verë, atë e shëjë unë e venit. Për shëndetje. I kuzhinës. Faleminderit. Po dhe dashamirës i kovshë, shumë një kësisht. Ata që më njohen, e din sa i duhe dhe sa i këmë doshtë dhe sa i këmë mojë. Tonë e këmë mojë të dhe i reqë gjarë, për në përndyshe, ata që jenë të më po e din që e këmë zonë gjarë për në matë edhe është prezente na, kështu që nuk i figurojnë a kovzhe. Është normal, kur lidhësh me një qenë, vetë e kom pas një bull mastif, ko ke ngjarje të qejve, u pata mërzit shumë, kur e kom hek për i shpis. Dhe më thonë, shumë një mërzit dhe ajë nuk dojke me dojnë për i shpis. Ate u koqetke nuk dojke me dojnë për i shpis, po u detyrova. Të i ke cu, përstë më gjarë, cu, përstë më gjarë. E dhe qam po orë të kejtë. I kërë lëtë, e kajke. E është problem tani, me falë ka qenë problem, se ju me shi, dhe më tonë, vetë e kom ble, po ka qenë shumë problem edhe me falë, se ty zdin kujna pja jep. Edhe qa shumë lidhësht, ty zdin tani a e monë mira, e ushen mire. Elena, ka të kanë dohë ty për shambull personalisht me unda prej një kopshë? Po, po, ka qenë një që e tregova sa më jedin ma heret, në bëke me majtë në katon shkoku që e jënë rrasil shumë kime shumë. Edhe muaj shumë katon në borë, edhe sajrë veke puna munda për më këthiu në mbanes, ka ndodhë elshësha qantën për mi lidhë patikat, a diqka shkoj ke ma merë ke qantën ike në fund të borrit, a dim veç me ma vënuat sistemi për me dolja është. Edhe vënë ka rap me largu një bishënë, kemi postu lidhë me të tepër, në rronë një vjetë me majtë, me të regu që do isha qatë shumë sa që asë vetë nuk delë shama me shëqni, pa e marë me vetë nuk mu isha kurqysh. Edhe në vendosin që pëdojnë me largu, shkaku që nuk mojtë me u kujdes për ta në fillim. Edhe... është e dhimshme kjo, ndihesh pak si faj, po. Ja, 2-3 dit është që kemi unallëm, adin nuk patëm, as nuk delëshem, as me full, me kërkën, as kur gjithë se keni farë, adin... është të mungën, është adin një pjesë që mëso, është pavarësisht, e thëmë shpesh edhe me të shku nerva një qenë, me di që nuk e ke do është në shpehesh, të pengën edhe me të shku nerva, një të lehne me një dikon, adin duke të thotën e. Duke një që me kun me najtë me ty dikush një vjetë edhe dikush se ki, mo, adin edhe me të pas pengu që ajë njëre, të mungën. Veç hapat, tu vrapu dhe ato të mungojnë, nuk janë të njëta në shpe. Jo, ajo veç kur të qelë derën, veç qelësin me një e kanë ato, adin reagojnë për egzimet, që ajo do me thonë në konë. Edhe në përqenë masë shumë të bishtin kërë e levizis, dhe mos kërë gëzohën. E cila ratës është ma e preferu me pëtu të na, ose që e majnë është pa shë kërkojnë? Prej që më karo me punu, do me thonë në petë shumë, më karo me vrejt që farë ratës a për ljupin ma shumë, edhe normalisht krej që a ljupin është një ratë që nuk rritët. Do me thonë për banesaj, së ta është bishon frisen edhe maltis, i marrin shumë a shumë për banes, shko kësi nuk ju bjen kimja, dhe janë pak ma të let me umajt, edhe nuk rritën me trup, janë relativisht mesatar. Po që ka më varët, ka Marakli halo që marrin edhe qanë ma të rritën, ka pastor belg, më varët ashtë edhe privendit, po për banes i marrin rocat e voglja. E me qka u shia nëse qush? Ta shkrejt më varët personalisht për i qysh ki qef me rrit qene. Normalisht janë kokrat e tyne, do me thonë ushqimin e tyne që e kanë. Kur janë të vogël, jau përzin ose zbusin me diqka që janë atë ushqimet e lëngshme. Po më varët, rrata që janë të rrit nëse rrata në ose i apin edhe misht zim ose qapudion e misht pulles, po që kur jo të gjallë. Shkaku që janë edhe vetë rrata që thonë, ta shradene thonë shpesh kur të hojnë gjaku në mësohen tani me... Jënë ma problem me imësu të anë. Unë kisha dosh me full pak edhe për kafës që të rrugës, që i adaptojnë do me thonë i marim prej rrugës. A është ma fështirë ato, për ato me u kujdes, a është ma fështirë për shumë më ardhë dhe me bleni kafës? Së përdi që me thonë. Ose ti personalisht, Elena, që është ndjesh për diri sa e dasha mirë se kafës, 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 kafës,
Në atë aspektin emocional, për ne më më dhimën shumë se kemi shumë qanë të rrugës, se domos në Prishtina nuk e dim një lojzë që nuk ka qanë të rrugës, se nuk po mundim me ikë kërka, edhe jom bëhet tepërt. Amë, une personalisht ju tutna që janë vetë rrugës, se domos shkaku që më kanë sëllu edhe vetë ma herët, po që nuk e di, se nuk më kara me majtë vetë, kështu që nuk mujme ta thonë, po e di që dashnin që japin qanë të rrugës që i marrën, e di që më kanë të regu edhe vetë që ka qenë pak ma unconditional, që thojnë. Do me thonë, nuk jau ka një një qëfar... Për so ku i kanë pas 4 mure, e di që kanë qenë t'lumë tënë. Këta jënë pak ma kanë qef mi rujtë. Ajde, në kanë ato jënë rodzë, do të mi mbojtë pak ma mi lasdru ma shumë. Amo, personalisht, nuk është që kisha morë që janë pri rrugës. Shkaku se jënë shumë sanë që do të me i mendu ma herët, jo lojët e smundjeve, jo qka kanë hunger ma heret, adin është këgja ma problem. Po që mendoj që nga vynë gjithqysh me bu një gjithje për ta. Po nështë ta me një kontrole një diqka ose... Edhe... Ndryshe për shamu kur ti e merë vetë që nga lindja të muje dhe ja fillon më kujdes për to dhe e din saksisht me qka është ushqy. Po, feks. Ndryshe është për shamu me marë ndoshta një kafsh të rrugës, Ajo është nështë faktori vogël nëse i donë kafshët vetë, po nëse i maraki i racës atër ka për shumë që i këqyrin shumë edhe pedigrin e krejtë. Po për shambull me marë qëfar do lojtë qeni, si ke racë e pasër, si ke racë e rrugës, kër e merë një qenë që është përmbi, do me thonë 5 mujë gjashtë, ati ju ka pjekë truni, do me thonë edhe trajnimet që a mundosh me abojën, jënë matë pështia. Jënë pak të pa baza, se nuk e kajtë bazamentin që do me thonë ja ke ja prije i vogël. Qa ke gjithë? Ato të Halloweenit e ka gjithë. Po, në e shazë akonisht ma shumë matë, që si marim prej të vogla në përru, ka që i marim, ja adaptojnë në rrug. Që janë taman dvogla shumë. Ato mas të edhe trajnimi është e njëtë, si ku ka linë nuk është fort problem, se ta nëmësohen ma letë. Po që mas si të i bujnë që atë 6 mujë që kur isho që i marit të mdhaj, është për një ma problem me i trajnohet. On të pyta në fillim sa je e lidhën me Noam, po më trego se a flani edhe bashkë me që the se e kam si fmi temin. Qire këta, ta shpesh thujnë adin du të me posat regullën që anë du të me flajtë në venin e vetë edhe ma din në shtratë gjithë nuk i lojnë, po më varët edhe për i njerë të në personalisht të di që flaj me këto si me pos temin. Se i ka edhe do, kër e ko marrë në fillem, ka pas do andra, edhe në livrit, në gjumë shumë, edhe ka qenë shumë e vogël, edhe normalisht kanë nevoj me një zamër të rej, a vështë të të prejkë dikun do të me konë që me mujtë me flajtë. Ta ne pa ta marrë herën e parë që e ko marrë, mos ka që e hekë prej shtrate. A me ndonë me marrë edhe në i kafsh tjetër? Me konë që me lenona, i kafsh dhe legjik qeli, me qafë posë që jo, ne harë jo. E që shabon kur Më varet edhe prej... Se ka shumë raste që janë shumë të angazhume dhe për këtë arsye nuk marim për si për me marim një kafsh, se kafsha dënë shumë kujdes. Dënë shumë kujdes e dënë vëmendje shumë. Kështë që gjithmonë vynë dikush me kona në shpe, është e preferu me gjithmonë me qenë dikush me ta, po që ka raste që mundet me najtë edhe vetë. Kur rritën, do me thonë, që ata bjend familjarë, mësonë, do me thonë, me shpe. E din terenin atë. Po, e din terenin edhe mësonë, mundet me najtë dikun derin të torë vetë, pa problem. Po, nëjës nuk është që i bjenë shumë e najtë vetë, shkaku që i bjenë gjithmonë dikush është në shpe ma shumë se 2-3 orë nuk i ka raha lo. Edhe në pushime sigurisht e merë me vete, për ndryshën nëse nuk e merë, janë hotelet për kafë. Janë hotelet, së të shumë qeli, është Bruxelline, është hoteli ri, që pëmënoj që po bisedohet mas shumë të prej tyne, po që ma kanë lafdu shumë, se kanë ambientin shumë të mirë, ma ndë... Si më pushëm i gju. Si më pushëm i gju. Po, ashtu edhe ju bjenë më shosnu me qanë tjerë, kështu që nuk i bjenë bashkë me qute dikush tjetër, miro me dikën që nuk e një ma herët. Oke, do me thonë, po kom qef me ditë edhe, a ka në i kafsh që nuk mund është me pranu? Si njeri që je, nuk mund është? Nëse i kësha pas, kushtet në atë aspektin që kësha pas, me thonë edhe tokë shumë e diqka edhe. Perëm. Nuk është që së përdi. Nështë këta kompanja është përmene edhe aligatore, krokodila e ajden, që ato nuk e kësha majtë kur qysh.
Se në kofshë vet nuk i një është. E frikshme, po. Jo e frikshme, se nuk është, nuk e besoj që isha tut shumë, po që nuk isha mujton e vet me mbojt. Gjithsesi, ka raste kur aligatori ose krokodili e ka mbyte edhe pronarin. Më thonë, Australi është... Jo në kofshë nuk janë të bume për mimajt na. Do me thonë, asë qëndë nuk kanë qenë kofshë që jënë bojt shkoku që kanorë. Do me thonë, njën krejtë rrasat e mund që me jënë përzimje, tani prej... Ujë zhvesh që menoj që do me thonë që në zbutë edhe ka ndojlë në kofsh që na i mojmë tash. Po, ka kofsh për shamull jo tigra, jo kofsh të igra që do me thonë nuk jënë të bome për më mbajt në ambient të shtëpjake. Ajo më duket pak budalaki, së është pun krenarie e njërit, ju që ka nevoj më mbajt. Po, prej kofshve, do me thonë shtëpjake që a i njojmë na jo kuajt, jo krejt këto, do me thonë i kësha mojt me vetë dëshirë. Me vetë dëshirë, po. Po, kushtet jënë diçka që dohet me qenë gjithmonë aty për me mujt me mojt. E që është bërë muni ta është fakti që njerëzit po mojnë shumë a shumë kofshve ditëve më herët ose viteve të kalume? Që që tha dhe cufa më herët, varet me qef nuk është që kësha dosh gjithkosh me mojt qenë. Ose kofsh, nëse je i përgatitur mirë, atëherë mbaje, nëse jo, po për mandatet vlerë e kanë majtë një qenë, me shumica e shtëpive kosovare, më shumë për arsye për mja siguru shtëpi. Po sigurisht, para një ku, e ka shti po një shpiz. Po i dojnë. Po e kanë dasht edhe qenin që kanë ajtë në bërë, e kanë brojt, ajo ka qenë dashni edhe kujdes, do me thonë, për njëni tjetërin. Kur janë dashamirës të kofsh, vajtëherë thëmë po, gjithë që më gëzënë, më gëzotë shpirtimi, po njerës që i dojnë kofsh të i mbojnë, po shpesharë qëta që më karo me njësë që do me thonë i marrin qenë si dhuratë, mja që u dikujna, ju pjau qujna fmive, e nuk e kuptojnë që është një farë, është këgja punë e ma dhe përgjithsi e ma dhe me marrë një kofsh, koku që është gjallisë, nuk është një dhuratë, me thonë një piano, pja ble, pja qëj, se ajo do me thonë nuk ka nevoj kujdes, ato e njëherë e fshinë edhe kryët, a dhe njëherë njoftë e ke fundi që të bjenë mjafshi plonin, a kofsh duhet mu mërë me to. Tani, kur bjenë përgjithsia më prejnë dritë të shojnë që ko ka fshtirë me majtë edhe mas të i pëndohë që pikëthejnë kofsht. Ka anë emocionali është një shkatërimi madhë që ja bënë aty nëse mësohën, do me thonë me një familje dhe prej kërkajt pëndrohet vendi komplet. Është një diçka që duhet mu përgatit shumë maheret për me marrë në shpe. Po që për një ma është një gëzimi madhë që pisho njerë që po që i dojnë, do me thonë që për marrën atë hapin me i marrë edhe në shpe. Se është një sanë shumë i mirë që do me thonë një ma njerës në përgjithsi edhe ka ona psikologjike edhe fizikisht do me thonë të shtin me dojlë edhe të shtin me ecë në atyrë. Se nuk i që shi i kasoj. Kështu që njerës kujdesuni për kofshët, duajni ata. Që është që shë kemi Elenën këtu, Elena ishte knatësi që të kishim në Djela Vlenë, ardhëm shpejt të puni pjesës partë të bisetës. Në sole shumë grosi bashkë me Noën këtu, nuk e di ku është, hej Noën! Noën është dëzhduk, dika e gjenë ndërgohë. E gjenë ndërgohë. Në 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 Oke, jo, më se prek, du shme pyt pronare. Jo, cu. Elena, falënderit shumë. Falënderit shumë edhe juve. Falënderit shumë. E me qënë se folëm për kofshët, dë doja që të shkojmë me rubrikën e Jonës, Jonës tonë të dashur, që e ka rubrikën Ferma Jonë. Ajo ka vizituar një ferm ku mban pula, edhe kështu që ndjekim bashkë aventurën e saj në ferm. Në fshatin Cernis të komunës e Gjilanit, më saksish në fermën e pulave të dy vlaznive, Fitimit e Fidanit. Kjo ferm ka gjithsej 30.000 pula, e që për mu do tjetë një sfid e re, edhe me thonë drejten, one tutna prej pulave dhe qysh po mdoke që po mafrohen krejt, nuk e di qysh kam jadojt. Po që mu, kam më ndihmu Fitimi, që one kam këto afer meje, edhe kam më tregu se krejt qysh kam më shku procesin në këtë ferm. Fitim së pare falimderit për mikëpritjen. Falimderit dhe për juve, së më një artë, më në vizitu. O, zëtë,
Tregam qysh nis një dit e juja në këtë fermë? Po, zakonisht mëngjes, vim në orën 8, dhe vazhdojmë po. Pika parë është ndezja dritave, edhe vazhdojmë tani me ushqimin, kontrollës fulla gjithë objektit, kontroll, dhe tani vazhdojmë me mbledhjen e vezëve. Po, mas po më shenin ashtu mu më falë fitim që unë e vishë pi këshyri kështu, ka pishet e kondemija. Janë turta, më shumë më rapa. Do më thona, këna me vazhdu një herë, mi mbledh vezë. Po, mi mbledh vezë, mas vezëve tani vjen edhe ushqimi, po. Dhe tani vazhdojmë me punë tjera. Në regull, hajde shkojmë. Do më thonë që kjo shërban për mbledhjen e vezëve. Do më thonë pulat. Sa vezë bojnë gjatë ditës? A qysh? Deri në 4.000 vezë. Në 4.000 vezë. Ullëve një. Si të fullat, ma shembol, kjo është si i të në njërën katonor që ne tëmi, është si kaqa. Po. Kjo është tërë, edhe si cila kullë prej pytin e bon vezën mërëna, edhe kjo në lidhën me sistem automatik. A, super, po. Në të fulla dhe milica, ne i thujna, që e bojnë vejen kudo. Po. Din. Edhe ato shka i bojnë e përtu, ato i mbledhmi në përtu shajon, ato shumisa e bojnë vejnë të në këtë trokën të shumë. O, sa shumë vejtë dollan! Gëm ka doll një pullë! Zatë, rëqatë më s'livretë, se me bu me livritë. Ma. Ta shpërfundum po? Vezët, ku pullat i bojnë vezët venin e duhur. Po. E ta shë që ta ma herët pak, kina me shku të ato demelicat me këshyra kam bona një në përto. A! Edhe pesaj që kime kalu edhe të frikën. Pas në me hinë puna! Hajde! Sigur të dera janë të mpritë që të... Ka dalë! Ku dole dhe të jë? Qëto e kalionë me sukses, na? E tash po shkojna? Ja unë bjullin dhejnë se... Tash, këna mi... Tu që i këna mdhejnë? Po, mi... Mi sistemu... Okej... Tu ta bjene. E tash, të regam qëka këna mbasë kësoj? Tash, mbasë kësoj... Kena me ja kontrolu ujë, që jënë në ato pipat e vetë, vetëm kena me prekën që apo rrjedhu, në qëfëse rrjedhu, jo është në rrjedhu. Oke. Masë kësaj që kena me ja uqit ushimin? Masë kësaj ushimin e kena me elevatora, është me sistem automatik, vetëm dygë me kena më truse. Super, që kjo ko ka për ata njerës që tuten. Edhe veç ja u qatë ushimin edhe s'ko nevoj, tash mja u qitë kështu. Të qatër për një me ishin ordë në nësë. Hajde shkojmë. Tash e kena ushimin në kohë, që shkon me elevator, shkon në sistem automatik, tash kena me shkove, së tonë kena me trusikët edhe me sistem automatik ushje. Edhe ushimin do më thane prodhon me krejt vetë? Po, krejt vetë. Këtë do më thënë është bio? Këtë bio. Nuk po dishka kancerogjena, po dishka jo. Këtë me bio. Me vitamina, me... Ok, hajde shkojmë. Ka kom derin, qëtë dy pullat vetëm kemi silë në nërë dja.
Kështu? Po. Edhe atjetrën. Edhe i lojnë ato deri sa sa të përfundon ushqimi. Këto vet nani. Apo, super. Kur të përfundon, po. Këto vet ndalin edhe... E, a mujna me shku me këshyë që është po shkojt në ushqime? Hajde. O, sa mirë. Këto vjen. Po. Edhe aja spirala tjetër, vazhdo në nani. Super. E kena këtë si losin këtu, po, që i pregaditur dushimi prej mranit, edhe bjenë këtu, po. Edhe këtu është me sistem automatik, edhe ta është vazhdojnë a mrena. Sa të kam marrë kohë me regullu këtë? Po, dikon krejt që to është e i kom kryje, dikon për 4 vjetë i kom kryje. Do më panë, u ka në fështirë, normal. U ka në fështirë, po kena pasë në dimesa dhe për Ministrisë Bujqësisë. Po. Me grante me, se nga kam përkroa mirë. Shpresojmë që kam me nga përkroa alo ma shumë, për me rritë kapacitetin e pulla ma shumë. Po. Edhe me kalim me kozë me si, për besoj që kena me bo diqka dhe edhe për mish pulle dhe për diqka. Tash objekti numër 2. Po? Vazhdojna me sistemin. Është që kjo është tabela komanduese që i kontrollon. Po. Temperatura, na? Temperatura, amoniakun, keq, gjithë. Me ujë, me keq të i kontrollojna, i qyrimi. Është gjithë shkanë regullë. Do më thanë gjithë mundën me ka 25 gradë? 25 dhe 23 gradë. A, okej, po... Temperatura... Konstante, për ta. Konstante, për pulla. Dhe ato i kontrolohen. Po. Ta është vetëm kontrolohen. Unë, është në regullë. Gjithë ka është në regullë, temperatura është nivel. Edhe tani, pas kësaj, vazhdojna me ushqimin e pullave, që kina me prejkën ato sustat. Dhe... Kena me fillu me mbledhjen e vetë. Dhe më thanë kori këthejon të kje pjesa... Kjo është pjesa ushqimit, që ti kemi shtyp të tri pulla, një ka një. Tjetërën. Opa. Edhe tjetërën. Edhe kemi aktivizu shtë. Ka? Onën e djallë. Edhe tash këto të ushqimit... Po? Në vinë njërë automatike të matë. Ta shkojna me procesin e mbledhjes vezve, që është njërë automatike. Pa. Ta vetëm e shifë një pamjen se si mbledhen vezet. Pa. Ta të shkojna. Shkojna të kohë të dyrë. Dhe vazhdojnë ata që për mbjellin në mbjellin. Tani na ato i paketojmë. Po, tani kina me rritë i paketojmë mbjellin në mbjellin. Tash do më thona, i marim edhe i paketojmë. Kina të tabelat, po. Kina me shku direkt në paketimin e mbjellin. Ta shke shkan për shqitja, po? Po, në treg. Për shqitja, për treg. Ta shpim lidhëm edhe disa tjera. Po të regam se qysh ka të ardhë kjo ide me fillu këto? Ideja pak edhe është edhe kina pas pak të trati. Po. Kina punu më herët me vez. Sikur me direkti. Ta një ideja u punën pak e vobës. Po. Pak e imja, pak e vlaut, edhe kena boj ide për me hapë një firmë. E, me sa pulla keni fillu në fillim? Në fillim kena fillu me 10 sofa. Po, kur të vjen këtë vend, që është në ndihë është ta? Këtu të heke stresi, është interesant. Me punu këtë punë është ko stres, po, po të heke stresi. Se është punë, që me thonën,
ki punë të ndita, si kur punë të grave që pilojnë mëngjes prej fshisës e brase, edhe të janë njëta punë. Ki punë me ushqen, ki punë me ndjedhjet vetë, dhe tjeta punë i kishë do të. Po nuk bom baja të kur. Se kishë jepë gjithere me punu të qka, edhe është shumë punë, që me tonë është e bëj me zemë. Mu më thalë nëse vjanë 2-3 herë këto, e he këtë frika, po? Pullat. Na po vazhdojmë me imledh këtove edhe pastaj shkojmë në një vend tjetër edhe i shojmë edhe zalqë. Këto në ka ma pak zalqë, apo? Jo, edhe këtë janë dikon 5 për 5. Edhe këtë 5 për 5. Kjo pjesa e... Kjo pjesa ujit. Po. Shkon me ra me tirë, prej atinje, edhe shkon me ra me tirë, përse se vërë. Në më thënë, se cilin tre objektet e këtë ndërtu njëjtë procesi është këtë njëjtë? Një procesi është njëjtë. Ka i ka ndikon 10 javë. Pa. Ta derin 18, mas 18 javë, veç që janë njëse në produkës. Derin 18 javë, ma një të, mas 18 javë, vetëm i qojnë në për venin ku të duhet për... pregaditën për me bukë. E tash pra na përfundojmë këtë ditë në fermën e pulave, ku ne falenderoj edhe njëherë zëtrifitimin, e na shihemi në fermat të tjera.